Më në fund. Më në fund pra mund të them se nga Gjermania na vjen edhe një lajm vërtet jashtëzakonisht i mirë për shtetasit e Shqipërisë dhe Kosovës që jetojnë në këtë vend. Ndaj, vërtet kam një lutje që këtë video ta shikoni deri në fund dhe ta shpërndani sa më shumë e nëse megjithatë ka diçka që është e paqartë, në fund mund të flasim natyrisht dhe ta shpjegojmë së bashku. Kuptohet? Aq sa dihet deri tani. Në këto momente, pra sot me 25 janar, u publikua rendi i ditës i seancës së Bundesratit, pra i Këshillit të Ministrave, ku përfaqësohen të gjitha 16 landet e Gjermanisë, e cila do të mbahet me 11 shkurt të vitit 2022. E ajo që na intereson më së shumti është top 31 apo pika 31 e rendit të ditës në këtë seancë, ku do të bëhet fjalë për njohje në Gjermani të patentëve të shoferve nga Shqipëria dhe nga Kosova, por edhe dy vendet e tjera. Në propozimin e Ministrisë Federale për Digitalizim dhe Komunikacion, të cilin e kam unë para vetes, parashikohet ndryshimi i rregullave të drejtanishme dhe njohja e patentëve të Shqipërisë dhe Kosovës në Gjermani. Në këtë dokument propozohet pra që ndër tjera është njëhen edhe patentet e Shqipërisë, Kosovës, Britanisë së Madhe dhe Moldavisë që këto vende pra të futen në listën e vendeve prej nga njëhen patentat e shoferve në Gjermani. Por neve natyrisht më së shumti na interesohen patentat e Kosovës dhe Shqipërisë. Në këtë dokument propozohet pra që të pranohet konvertimi i patenteve të Shqipërisë dhe ato në këto kategori. A1, A2, A, B, BE, C1, CE, pastaj C, CE, 2-1, 2-1E, 2 dhe 2E. Për kategorit A1 dhe B ka dhe disa shpjegime shtesë, por me këto shpjegime mund të njoftohemi miq të dashur kur të dihet pra se a është miratuar dokumenti dhe në veçanti personat që kanë të bënë me këto kategori pra mund të njoftohen tek autoritetet. Ndërsa, sa i përket Kosovës, në dokumentin e propozuar parashikohet mundësia e konvertimit të këtyre kategorive të patentëve. AM, A1, A2A, B, BE, C1, C1E, C, CE, 2-1, 2-1E, 2 dhe 2E. Për këtë kategorinë e fundit, pra 2E, jepen edhe shpjegime shtesë, por si që thash edhe për Shqipërinë, me këto detaje mund të merren personat që i kanë këto leje dhe të cilëve u interesojnë. Miqdashur të kuptohemi. Mundësia e ndryshimit të rendit të ditës për këtë seancë të Bundesratit ekziston deri me një shkurt. Por çështja e njohjes së patenteve tani më është futur në rend dite dhe shpresojmë shumë se nuk do të ketë më kurfar ndryshim. E sa i përket detajeve, këto gjëra do t'i shpjegojmë pra së bashku kur të shihet sakt nëse të gjitha propozimet e Ministrisë së Komunikacionit dhe të Digitalizimit miratojnë. Por, në propozim thuhet se pa pengesa do të mund të konvertohen vetëm patentat e lëshuar prej datës 24 janar të vitit 2017 për Shqipëri. Ndërsa për personat që kanë marrë leje në Shqipëri, për para datës 24 janar 2017, duhet të kërkohen informacione shtesë tek autoritetet shqiptare, me një fjalë duhet të konfirmohen pra të dhënat nëse këto vërtet janë të sakta dhe nëse dokumentet janë lëshuar prej tyre. Por, për detaje do të njoftoheni natyrisht kur të kërkoni konvertimin e patentes e për këto gjëra do të mund të interesohet natyrisht edhe unë, siç kam bërë edhe herave të tjera, pasi të miratohet dokumenti. Sa i përket Kosovës, miqtë dashur, në pikën 23 të propozimit, jepen shpjegime shtesë, ku thuhet se do të njihen patentat e lëshuara prej datës 1 mars të vitit 2018 e më vonë. Për mbajtësit e patentëve të shoferve të lëshuara para datës 1 mars të vitit 2018, do të kërkohet një verifikim nga autoritetet e Kosovës, pra sikur edhe nga autoritetet e Shqipërisë, si që thash. Si pas disa shpjegimeve të disa ekspertëve që kam kontaktuar unë sot, e gjitha kjo përputhet pak a shumë me kohën kur ka nisur lëshimi i patentave biometrik në
këto dy vende. Por si që thash, detajet do t'i shpjegojmë një nga një në ditët në vijim. Me rëndësi është pra që çështja e njohjes së patenteve të shtetasve nga Shqipëria dhe Kosova është futur në rendite dhe se vendimi do të merret me 11 shkurt dhe se do të njihen pra kategoritë të cilat i përmenda më lart. Në këtë ditë do të dihet sakt edhe se kur do të futet në fuqi ky vendim, shpresojmë i miratuar. E detajet natyrisht do t'i shpjegojmë pra më vonë në një video tjetër kur të dihet pra sakt se a janë votuar këto propozime apo jo dhe kur do të futet në fuqi ato. Por ata që duan të dinë, të them se aktualisht patentat e shoferëve nga Shqipëria dhe Kosova njihen vetëm 6 muaj. Njerëzit që jetojnë këto në Gjermani me siguri që e dinë. Më pas persona duhet të futen në test me shkrim dhe në provim për ngasjen e makinave, pavarësisht se ata i kanë marrë lejet ndoshta edhe kaher. E këto rregulla i kanë kushtuar vërtet shumë njerëzve me humbjen e vendeve të punës apo dhe me kufizime në vendet e punës, sepse natyrisht ju duan patentat. Ndaj, mund të thuhet pra se ky është vërtet një lajm jashtëzakonisht i mirë për personat që kanë patentat e shoferëve nga Kosova dhe nga Shqipëria. Ndryshe, kohët e fundit, miqdashur, kam pasur vërtet shpesh pyetje edhe për njohjen e patentëve të shoferëve të lëshuar në Maqedoninë e Veriut, në Malin e Zi apo dhe në Serbi ku jeton një numër i madh shqiptarë. Patentat e këtyre vendeve njihen edhe tani. Ndaj, mund të interesohani pra tek autoritetet dhe të bëni konvertimin e dokumentit që e keni marrë në këto vende. Ishtin pra këto të gjitha me qëtëtashur, të rejat e fundit që kam përgatitur për njohjen e patentve të shoferve të Kosovës dhe Shqipëris në Gjermani, them të drejten, edhe vete kam pritur me shumë koreshtje këtë dit dhe këtë vendim. Si pas të gjitha gjasave, pra patentat do të njihen me 11 shkurt, ndaj lutem shumë që këtë video ta shpërndani, sa më shumë që është e mundur, se dhe të njoftojmë edhe personat e tjerë që eventualisht nuk e kanë parë, personat që janë të interesuar për këtë çështje, sepse shumë kujt i varet edhe vendi i punës e të mos them edhe ekzistenca nga posedimi i patenteve të shoferëve. Faleminderit që jeni me mua dhe mos harroni natyrisht të abonohen edhe në kanalet e mia në YouTube dhe në Facebook, por edhe në Instagram ku jam duke i shpërndar informacione. Shpresoj se me 11 shkurt do të shihemi dhe do të kemi konfirmim të këtyre propozimeve dhe se shumë shpejt pra shteti gjerman do të filloj me njohjen dhe me konvertimin e patentve të shoferve të shtetasve të Shqipëris dhe Kosovës, por natyrisht edhe të Britanisë e Madhe. Kuptohet sepse me siguri që edhe në këtë shtet ka shqiptarë që kanë marrë patentat britanik dhe tani ju duhet të konvertojnë në këto patenta në patenta gjermane për të punuar këto dhe për të jetuar normalisht. Unë këtu i kam pra propozimet, si që ju thashe dhe pak më lartë, por detajet mund t'i flasim do njëherë tjetër, pra të mos japim detaje para se ato të miratuar. Faleminderit pra edhe njëherë që jeni me mua dhe miropafshim së shpejti, shpresoj me informacionin kryesor për miratimin e patentëve të shoferëve.